Gratidă Zotului și aia, de Zotul Jali Zot. Zonja Felaj, falim derit. Zotit do mani, ju gjur shumë bubulli më shira, stu hira, shu është parlamenti, por koha ka qene gjatë fakt për të pritur këtu, po të kishit bërë një dy hapa derit e klubit, do shikonin që vedem atis ka bubulli më, jemi kështu. Shu që mosu mera kost një fare dhe mosu të gjësis një fare për teatrin që shqiv një këtu. Personalisht, hy të kënjerëzit që ju mbështes, ju kam mbështetur publikisht dhe ju mbështes, sepse hy të këto 83% shqiptarve të cilët kanë për që shmëri për punën të uaj. Ju e një institucion i ri, sigurisht, i bërë me mundimet mëdha. Mbas 30 vjetësh, vjedhje e rjepje pa fund në këtë vend. Kështu që nuk e bëj për kundërpesht të asë një kolegu këtu, për e bëj sepse kam bindje që këtu ka nevoj për një pastrim të kësaj stalës e gjeo që kemi këthyre Shqiprin në këto 30 vite. Por, stima sigurisht nuk është thjesht personale për ju, por është për institucionin tuaj. Më lejoni Zonja Felaj, që po zgjate, për në të kaloj drejtë në pyetje. Në fakt, në njëherë më ngjani dhe këtu po kaloj të metafora, po s'ka rëndësi, thelbi është i njëjtë, ju më ngjani me atë filltarin magjik të lashtë, i cili duhet të i binte fyllit vazhdimisht, dhe ti më liste mitë, hardhuckat, mizat, buburrecat, ti nxirte nga qyteti që të shpëtonte qyteti, duhet të shpëtonte demokracia. Këtë keni ju detyrë, të filltarit magjik, po duhet t'i bini vazhdimisht, e të mos intimidojeni asnjëherë as nga politika, sidomos nga politika, që të nëri qyteti pastër. Ja, po qeshë zonja Spiropali, se zonja Spiropali meret vazhdimisht me metafora, kështu që e kuptonë se qëfar duhet të them unë. Problemi është, vjen një moment, zotit Domani, që ju duhet të vjeni në provë dhe një nga këto vijat të provës tuaj, përveç atyre që cilësuan kolekte mi, disa për e tyre, për cilat edhe unë jam skeptike që është e vërteta në disa momente, por kjo nuk varet edhe nga koha, ju duhet ende kohë institucionit tuaj për të vënë në provë. Një nga këto vija, mendoj ndarë se të kuqe do tjetë që është e me konigal si pas syritim, që është ndo shta edhe më eftotë. Me gjitha të, për të përmbyllur këtë para shtres që bëra, ju jeni pjesë e opozitës publike. Ka një opozit të njerëzve jashtë aty 83% që ju pëlqenë, është opozita publike, e cila nuk bërtet, po e cila ju dëgjon dhe ju mbështet në mënyrë të vazhdueshme. Këtu brënda jemi opozita politike, mes asaj opozitës politike jam dhe unë, kemi fakt dhe një opozit teknike e cila meret me çështje konkrete, edhe pse nuk është e dukshme, dhe një nga këto çështje ka qenë dhe ai grushti që ju dham kohët e fundit me ligjin e amnistisë. Tashi të shkoj tek pyetja. Duke nisur nga përvoja e ligjit të amnistisë, zoti Domani, a keni ju një farë droje se dyshimi, droj, frikë qojeni si doni, që në këtë parlament, nga opozita nga bashkimi opozitës teknike, kur e them teknike e kam si nocion, nuk e kam si persona konkret, organizohet një puç për t'ju aprirë ju krahët, t'ju hequr ca pend, për t'ju aminuar pak pjedestalin ku jeni, se nuk ju pëlqen shumë, ju keni krijuar, ju keni filluar t'i krijoni bezdi, cave, jashtë, cave, brënda, kujtë doni, ju e dini për kë, kujtë i referohem. A keni ju frikë që shumë shpejtë, ndosha do të vijë një ligj, një gjë, një vendim nga ky parlament që t'ju apres në një krah, ju? E para, pyetja e parë. Ju kam gjuar shpesh, personazhe publik që kanë adresuar fyrje shumë të rënda, jo etike, në adresën tuaj personale, në adresë të institucionit. Në fakt, ka një regull në demokraci të shëndetshme, demokraci të bukura, që institucionet, si institucioni juaj, të bëra me mund, janë të shenjta dhe rlihen në shenjtërin e tyre. A është ka që normale që ju t'i pranoni këto fyrje publike, që në fakt diskreditojnë, po flasë institucionin personal tuaj dhe institucionin tuaj?
A është normale për ju që t'i kalojnë kaq me shkujdesje fyrje të rënda publike, të cilat në fakt cënojnë institucionin tuaj? Dhe pyetja e tretë, kam një pyetje konkrete që lidhet me qytetin Elbasanit, deputet e cilit jam. A keni ju raste denoncimi, sepse ka shumë shpesh të ndotjes qytetit Elbasanit, i cili është bërë një gangren, dhe çfarë mund të jetë në, po them, domenin e punës tuaj një gjë të kësaj natyre, investigim mbi këtë çështje që po dëmton jetën e mira qytetarëve dhe brezave? Faleminderit. Faleminderit zonja Aska. Zoti Domani, mundemi për përgjigjet apo dëgjojmë, bëhen shumë pastaj nëse dëgjojmë dhe dy kolegët e tjerë. Mirë të procedoj. Në lidhje me amnistin, faleminderit për pyetjet zonja deputete. Në lidhje me amnistin, ne nuk kemi si institucion asnjë të drejtë, nuk kemi asnjë kompetencë që të vlerësojmë veprimtarinë e një institucioni tjetër, siç është Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Kuvendi i Republikës së Shqipërisë është në drejtën e tij të miratojë amnistinë dhe kështu ka vepruar. Ajo që dua të them është që nga ky ligj kanë përfituar, po nga ky ligj kanë përfituar subjekte të cilët ishin janë dënuar nga gjykatat e posaçme të shkas nga gjykatat e posaçme. Për shembull, 40 persona kanë përfituar për jashtimin nga dënimi. 65 persona kanë përfituar nga zbritja e dënimit, sipas nenit 5 ligjit 33/2004. 12 persona kanë përfituar nga ndjekja penale, pushuar çështje në gjykim sipas nenit 6 të ligjit 33/2024. Pra, për ta përmbyllur lidhur me këtë pikë, Kuvendi është ai që vlerëson dhe ka kompetencën për të miratuar apo jo një amnisti. Tani, tjetra ishte një pyetje tjetër, a keni frikë që parlamenti të ju presë një krah? Kështu e kuptova. Fatikisht nuk e di çfarë keni parasysh me këtë pyetje. Ajo që ti them është që SPAK aktualisht, gjithë e dimë, është një institucion kushtetues i pavarur dhe koniza kushtetuese dhe ligjore sotme që është në fuqi garanton pavarësinë e institucionit. Siç është koniza ligjore dhe kushtetuese aktualisht. Parlamenti pastaj është çështje e vlerësimit të parlamentit. Ka ishte vullneti politik për të krijuar SPAK në 2016, me reformën e vitit 2016, është po vullneti politik për të ndërmarr masat të tjera që mund të afektojnë SPAK. Nuk mund t'i komentoj unë veprimet, apo nuk mund të komentoj veprimtarinë e një institucioni, si që është Kuvendi i Nderuar i Republikës së Shqipërisë. Dhe kishim pyetje cila ishte pyetja, më falni sa të gjese, nga që si kisha të shkruar edhe lidhur me fyerjet publike që bëhen, faktikisht jo vetëm në adresën time, edhe shumë prokuror të prokurisë të posaçme janë bërë objekt fyerjesh publike apo sulmesh personale, familjare. Unë nuk kam asnjë reagim si drejtues i institucionit, dhe kështu kam vlerësuar të qasem fyerjeve në adresën time, apo dhe sulmeve që më bëhen faktikisht për ditë. Por, ajo që unë bëj, dhe bashkë me kolegët e mi të ndërruar, prokurorë dhe hetues, byros kombëtare e hetimit apo hetues financiar, është që të përpiqemi të hetojmë çështje të suksesshme, gjithmonë duke bazuar në ligj dhe në prova, për t'i demonstruar opinionit publik shqiptar, Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, dhe gjithë të tjerëve që SPAK po kryen, nuk po bën mrekullira, po kryen detyrat e veta, po ushtron
vëmendarinë vetë ligjore dhe kushtetuese me qëllimin përmbushjen e me synim përmbushjen e qëllimit për cilin dhe e krijua, që është dhënia funde e pandeshkueshmërisë, qoftë se ta kon krimit të organizuar, qoftë edhe e korrupsionit. Patjetër është e vështirë, është një betejë e përditshme, një luftë që nuk mbaron, betejë kemi përditur, por ne po përpiqemi me hapa të ngadalt, por rëndësishme është të ecim para që të arrijmë këtë. Sa i takon pyetjes së fundit, a keni raste të denoncimit lidhje me ndotjen e Elbasanit? Më vjen keq, jam i paprgatitur për të dhënë përgjigje, por e mbajta shënim edhe nëse edhe ju jeni interesuar dhe mund të na drejtoheni me një kërkesë për informacion, edhe do ju vëmë në dispozicion informacionin e kërkuar. Nuk e kam të përgjigjet.